Dashi, ka ardhur momenti që të ndalosh së luftuari çdo betejë që të del përpara. Ti ke natyrë luftëtari, por jo çdo përballje meriton energjinë tënde. Kjo periudhë të vendos përballë një zgjedhje të rëndësishme. Të vazhdosh të përpiqesh të kontrollosh gjithçka, apo të mësosh të lëshosh. Në dashuri, dikush po pret një sinjal nga ty. Problemi është që ti nuk e jep sepse ke frikë të dukesh i dobët. Por e vërteta, dobësia është forca jote më e madhe tani. Në financa, një mundësi e papritur mund të vijë përmes një kontakti që e ke nënvlerësuar. Mos e injoro. Mesazhi: nuk fiton gjithmonë ai që lufton më shumë, por ai që di kur të ndaloj. Demi: ti ke qenë shumë i duruar, ndoshta më shumë se ç'duhet, dhe tani universi po të teston. A do vazhdosh të presësh apo do veprosh? Në marrëdhënie, dikush po të jep më pak se sa meriton. Dhe ti e di këtë. Pyetja është, pse po qëndron akoma? Frika nga ndryshimi po të mban peng. Në punë, stabiliteti yt është avantazh, por po të kthehet në rutinë të rrezikshme. Është koha të dalësh nga zona e rehatisë. Mesazhi: mos ngatëro durimin me sakrificën e vetes. Binjak: mendja jote është në 100 drejtime njëkohësisht dhe kjo po të lodh. Ti ke ide brillante, por pa fokus, ato mbeten vetëm ide. Në dashuri, komunikimi është qelësi, por jo ai sipërfaqësor që përdor zakonisht. Dikush kërkon thellësi nga ty. Në jetën sociale do jesh në qendër të vëmendjes, por kujdes. Jo çdo buzëqeshje është e sinqertë. Mesazhi: fokusi është superfuqia jote e fshehur. Gaforja: zemra jote është e madhe, por jo të gjithë meritojnë hapësirën që u jep. Kjo periudhë të mëson të vendosësh kufi. Në dashuri, një kaluar që mendove se e ke mbyllur mund të rikthehet. Jo për të të lënduar, por për të parë nëse ke mësuar. Në familje, do kesh një rol kyç, dikush ka nevojë për mbështetjen tënde më shumë se kurrë. Mesazhi: dashuria pa kufi shpesh kthehet në dhimbje pafund. Ti e mësuar të jesh në qendër. Por çfarë ndodh kur askush nuk po të duartroket? Kjo është prova jote e vërtetë. Në dashuri, egoja mund të prish një lidhje të bukur. Nuk është gjithmonë nevoja të fitosh argumentin. Në karrierë, një mundësi për të shkëlqyer po vjen, por kërkon disiplinë, jo vetëm talent. Mesazhi: forca e vërtetë nuk ka nevojë për publik. Virgjëresha: perfeksionizmi yt po të ndihmon, por edhe po të pengon. Jo çdo gjë duhet të jetë perfekte për të qenë e vlefshme. Në dashuri, po analizoni shumë dhe po ndjeni pak. Kjo krijon distancë. Në shëndet, është momenti të kujdesesh më shumë për veten, jo vetëm fizikisht, por edhe emocionalisht. Mesazhi: perfeksioni është armiku i lumturisë. Peshorja: ti kërkon balancë, por për të arritur atë, duhet të marrësh vendime që i ke shmangur. Në marrëdhënie, dikush po pret që ti të zgjedhësh dhe heshtja jote po bëhet përgjigje. Në financa, një vendim i gabuar i së kaluarës mund të korrigjohet tani nëse vepron shpejt. Mesazhi: mos vendimi është gjithashtu një vendim. Akrepi: intuita jote është në kulm. Ti ndjen më shumë se sa të tjerët kuptojnë, dhe kjo është një armë e fuqishme. Në dashuri, pasioni është i fortë, por edhe xhelozia mund të dalë në sipërfaqe. Kontrollo emocionet. Në jetën personale, është koha për transformim, një kapitull po mbyllet. Mesazhi: ndryshimi nuk është fundi, është fillimi i fuqisë tënde. Shigjetari: ti kërkon liri, por apo ikën nga diçka apo po shkon drejt diçkaje. Në dashuri, një lidhje mund të bëhet më serioze, nëse ti je gati të ndalesh dhe të investosh emocionalisht. Në karrierë, një mundësi udhëtimi ose ndryshimi vendi mund të hap dyer të mëdha. Mesazhi: liria pa drejtim është vetëm aratisje. Britsjapi: ti je i fokusuar në sukses, por apo harron të jetosh ndërkohë. Në dashuri, dikush kërkon më shumë kohë dhe vëmendje nga ty. Mos e neglizho. Në financa, je në një fazë të mirë, por mos u bëj shumë i fiksuar pas kontrollit. Mesazhi: suksesi pa lumturi është një fitore bosh. Ujori: ti mendon ndryshe nga të gjithë dhe kjo është forca jote, por ndonjëherë të izolon. Në marrëdhënie, dikush nuk po të kupton sepse nuk po shpjegohesh. Në projekte, një ide e çmendur mund të jetë pikërisht ajo që të çon përpara. Mesazhi: mos ki frikë të jesh ndryshe, ki frikë të jesh si të gjithë. Ti ndjen thellë, ndoshta më shumë se ç'duhet. Kjo të bën të bukur, por edhe të brisht. Në dashuri, një iluzion mund të thyhet, por kjo do të të çlirojë.
Në jetën personale, është koha të ndjekësh një ëndër që e ke shtyr prej kohësh. Mesazhi, realiteti mund të dhembë por të bën të lirë. Dashi. Në këtë fazë, jeta po të sfidon të rritesh emocionalisht, jo vetëm të fitosh betejë. Në dashuri, një lidhje mund të kalojë në një nivel tjetër, ose të përfundojë papritur. Nuk ka më vend për gjysmë ndjenja. Financat. Kujdes me vendimet impulsive. Një shpenzim i madh mund të duket i drejtë në moment, por më vonë mund të pendohesh. Fat. Një takim i papritur mund të ndryshojë drejtimin tënd. Parashikimi fort. Dikush nga e kaluara rikthehet, por këtë herë ti ke kontrollin. Demi. Ti po hyn në një periudhë ku stabiliteti yt vihet në provë. Në dashuri, ose ndërton diçka serioze, ose largohesh përfundimisht. Nuk ka më mes. Në para, një mundësi investimi mund të vijë, por kërkon ngucim. Mos u mbështet vetëm tek siguria. Fat. Një lajm i mirë financiar brenda pak javësh. Parashikimi fort. Një vendim që ke frikë ta marrësh është pikërisht ai që do të çlirojë. Binjak. Ti je në një pikë ku duhet të zgjedhësh, shpërqendrim apo sukses. Në dashuri, një lidhje që duke i lojë mund të bëhet serioze dhe kjo të frikson. Në karrierë, një ide e vjetër mund të rikthehet dhe të kthehet në burim të ardhurash. Fat. Një mundësi komunikimi që hap dyer të reja. Parashikimi fort. Dikush që nuk e ke marrë seriozisht do të bëhet shumë i rëndësishëm për ty. Gaforja. Emocionet e tua janë më të forta se zakonisht. Në dashuri mund të përjetosh një lidhje shumë të thellë, por vetëm nëse ndalon së mbrojturi veten. Në familje, një situatë kërkon vendosmërinë tënde. Fat. Një ribashkim emocional që sjell paqe. Parashikimi fort. Një e vërtet që e ke shmangur do dalë në dritë dhe do të lirojë. Ëni. Ti je gati për një rikthim të fuqishëm. Në dashuri, dikush mund të rikthehet në jetën tënde, por këtë herë ti vendos rregullat. Në karrierë, një ofertë e re mund të vendosë në qendër të vëmendjes. Fat. Një sukses publik ose vlerësim i papritur. Parashikimi fort. Do të provosh që je më i fortë se sa të tjerët mendonin. Virgjëresha. Ti po hyn në një periudhë pastrimi emocional dhe praktik. Në dashuri, mund të largosh dikë që nuk përputhet më me ty. Në shëndet dhe rutinë, ndryshime të vogla do kenë ndikim të madh. Fat. Një fillim i ri në një fushë të rëndësishme. Parashikimi fort. Një kapitull mbyllet përfundimisht për të hapur një rrugë më të mirë. Peshorja. Vendimet që ke shmangur po të ndjekin. Në dashuri duhet të zgjedhësh dhe kjo zgjedhje do të ndryshojë gjithçka. Në financa një mundësi për të rikuperuar humbje ekziston, por kërkon guxim. Fat. Një takim që të hap sy. Parashikimi fort. Do të marrësh një vendim që do të trembë, por do të jetë i duhuri. Akrepi. Transformimi yt është i pashmangshëm. Në dashuri një lidhje bëhet shumë intensive ose përfundon me dramë. Në para, kujdes me sekretet dhe marrëveshjet jo të qarta. Fat. Një zbulim që ndryshon perspektivën tënde. Parashikimi fort. Do të zbulosh një të vërtet që të tjerët e kanë fshehur. Shigjetari. Ti je në kërkim të diçkaje më të madhe. Në dashuri, një lidhje në distancë ose me dikë ndryshe nga ty mund të funksionojë. Në karrierë, një hap i guximshëm do të shpërblehet. Fat. Udhëtim ose mundësi jashtë vendit. Parashikimi fort. Një vendim spontan do të çojë drejt suksesit. Britsjapi. Ti po ndërton diçka të qëndrueshme, por duhet të kujdesesh për balancën. Në dashuri, dikush kërkon më shumë emocion nga ty. Në financa, stabiliteti rritet, por mos u bëj shumë konservator. Fat. Një arritje që vjen nga përpjekjet e tua të kaluara. Parashikimi fort. Një sakrificë që ke bërë do të shpërblehet. Ujori. Ti po ndryshon drejtim. Në dashuri, një lidhje e pazakont mund të bëhet shumë e rëndësishme. Në projekte, një ide inovative mund të sjellë sukses. Fat. Një mundësi që vjen nga një person i papritur. Parashikimi fort. Do të bësh një zgjedhje që të tjerët nuk e kuptojnë, por do të jetë e duhura për ty. Ti po zgjohesh nga një iluzion. Në dashuri, e vërteta mund të dhembë, por të çliron. Në jetën personale, është momenti të vendosësh veten në plan të parë. Fat. Një fillim i ri emocional. Parashikimi fort. Do të lësh pas diçka që të ka mbajtur peng për shumë kohë. Ditët me fat. 3, 9, 18. Numrat 1, 7, 19. Paralajmërim.
Impulsiviteti yt mund të kushtoj shtrenjtë këtë herë. Jo çdo vendim duhet marrë me një herë. Sekreti, një mundësi që duket e vogël është në fakt porta drejt diçkaje të madhe. Mos e nënvlerëso. Demi. Ditët me fat, 6, 14, 22. Numrat 2, 8, 24. Paralajmërim. Mos u kap pas së kaluarës ajo që po vjen është më e mirë, por vetëm nëse lëshon. Sekreti, një person i ri në jetën tënde do të ndikojë shumë në të ardhmen tënde financiare. Binjak. Ditët me fat, 5, 11, 27. Numrat 3, 12, 21. Paralajmërim. Fjalët e tua kanë më shumë peshë se ç'mendon. Kujdes çfarë premton. Sekreti, një mesazh, telefonat ose takim mund të ndryshojë rrjedhën e jetës tënde. Gaforja. Ditët me fat, 2, 10, 25. Numrat 4, 11, 29. Paralajmërim. Mos u mbyll në vetvete, izolimi nuk është zgjidhje. Sekreti, një lidhje e re ose rikthim emocional do të sjellë qartësi. Ëni. Ditët me fat, 1, 13, 20. Numrat 5, 9, 30. Paralajmërim. Egoja mund të bëjë të humbasësh diçka të rëndësishme. Sekreti, një mundësi për famë ose sukses publik po afrohet, përgatitu. Virgjëresha. Ditët me fat, 4, 16, 28. Numrat 6, 14, 22. Paralajmërim. Mos u mbingarko me detaje, humb pamjen e madhe. Sekreti, një ndryshim i vogël në rutinë do të ketë efekt të madh në jetën tënde. Peshorja. Ditët me fat, 7, 15, 23. Numrat 8, 17, 26. Paralajmërim. Mos e shty më një vendim të rëndësishëm, koha po mbaron. Sekreti, një mundësi dashurie ose partneriteti do të vijë papritur. Akrepi. Ditët me fat, 8, 17, 26. Numrat 9, 18, 27. Paralajmërim. Mos lejo xhelozin të shkatërroj diçka të bukur. Sekreti, një e vërtet e fshehur do të zbulohet dhe do të jap avantazh. Shigjetari. Ditët me fat, 9, 19, 30. Numrat 10, 21, 33. Paralajmërim. Mos u shpërqendro nga qëllimet e tua kryesore. Sekreti, një udhëtim ose ndryshim vendi mund të jetë çelësi i suksesit tënd. Britsjapi. Ditët me fat, 10, 18, 29. Numrat 11, 20, 32. Paralajmërim. Mos e vendos punën mbi gjithçka, mund të humbasësh diçka personale. Sekreti, një arritje e madhe financiare është më afër se ç'mendon. Ujori. Ditët me fat, 11, 21, 31. Numrat 12, 23, 34. Paralajmërim. Mos injoro njerëzit që të qëndrojnë pranë, mund të duhen. Sekreti, një ide që të duket e çmendur do të jetë pikërisht ajo që të çon përpara. Ditët me fat, 12, 24, 30. Numrat 13, 25, 36. Paralajmërim. Mos jetoni në iluzion, realiteti ka përgjigje që kërkoni. Sekreti, një fillim i ri emocional do të ndryshojë mënyrën si e shihni jetën. Mesazhi final për të gjitha shenjat. Kjo nuk është një periudhë e zakonshme. Është një pikë kthese. Ata që marrin vendime tani do të ndryshojnë rrugën e tyre për muajt që vijnë. Ata që presin do të mbeten në të njëjtin vend.